Zina Kormuzi, përfaqësoj komunitetin rom dhe egjiptian. Jam kryetarja e shoqatës 20 barabart rom dhe egjiptian dhe fal mbështetjes së Lëviz Albania, kemi marrë një nismë për të ndihmuar gjithë komunitetin rom dhe egjiptian. Nisma jon është për të ndihmuar dhe për të dhënë të gjithë informacionin që u shërbehet komunitetit rom dhe egjiptian për bonusin e strehimit. I kemi dhënë të gjithë informacionin dhe i kemi ndihmuar në përgatitjen e dokumentacionit për t'i dorëzuar në Bashkinë Vlorë dhe në institucionet përkatëse të strehimit. Fal nismës dhe ndihmës së Lëviz Albania, shumë nga banorët e Vlorës dhe nga komuniteti rom dhe egjiptian kanë aplikuar, por disa janë skualifikuar për shkak të mos plotësimit të dokumentacionit të rregullt. Ka dhe persona që kanë fituar, si vjet shpresojmë që kjo nismë të na japë rezultate. Vjet përfituan 12 familje të komunitetit rom dhe egjiptian dhe si vjet shpresojmë për 20 familje që të jenë përfituese në bonusin e strehimit. Unë jam Eliseo Musa dhe jam një prej aktivistëve të parë të kësaj organizate me të qenë themelet që është krijuar. Kemi marrë pjesë në çdo aktivitet që ka zhvilluar organizata në bashkëpunim me institucionet e Bashkisë Vlorë. Jam një prej familjeve që ka aplikuar dhe plotësuar dokumentacionin për bonusin e qiras. Nga informacioni që kemi marrë, kemi plotësuar dhe dorëzuar dokumentacionin në zyrën e strehimit. Pas dorëzimit të dokumentacionit, morëm informacion që ne nuk ishim përfitues të bonusit të qiras të vitit 2018. Për çdo informacion të mundshëm që ne kemi marrë, falenderoj organizatën. Ky quhet Erion Hamzo. Erioni i përket komunitetit rom. Që në fillimet e organizatës, Erioni ka qenë pjesë e gjithë aktiviteteve që ne kemi zhvilluar. Gjatë aktiviteteve që kemi zhvilluar, kemi marrë dhe informacionin për bonusin e qiras. Ka qenë dhe pjesë në informacionin që kemi marrë në zyrën e strehimit. Gjatë punës tonë e kemi ndihmuar Erionin për të përgatitur gjithë dokumentacionin. Përkatës për të përfituar bonusin e strehimit, pasi janë të pastre dhe janë në gjendje të mjerueshme. Gjatë vendimit të këshillit bashkiak, kur morëm rezultatet për përfituesit e bonusit të strehimit, Erioni është një nga ata që nuk kualifikua në bonusin e strehimit. Nuk u pranua, nuk u plotësonte të gjitha kriteret sepse s'kishte të ardhurat. Shpresojmë që në 2019 Erioni të jetë një nga përfituesit, pasi ligji që është miratuar kohët e fundit u jep prioritet të gjitha familjeve rome dhe egjiptiane për të përfituar bonusin e strehimit. Unë jam Tana Pasho, jam krye familjare. Unë i përkas komunitetit egjiptian rom. Na ndihmoi shoqata për të bërë dokumentat. Dokumentat i dorëzuam në bashki, e nuk dolën fitues se nuk kishim kontratë qiraje. Për vitin tjetër do t'i bëjmë dokumentat përsëri dhe shpresojmë që të fitojmë. Shpresojmë që bashkia të na ndihmoj se jemi të varfër. Jam Besnik Kasaj, i përkas komunitetit egjiptian. Kam marrë pjesë në çdo aktivitet dhe në aktivitetet që janë zhvilluar nga organizata, unë kam marrë pjesë në bonusin e qiras. Aktivistët na kanë ndihmuar për përgatitjen e dokumentacionit dhe fal këtij informacioni, unë jam një nga fituesët e bonusit të qiras për vitin 2018. Jam Elisabeta Musej. Përfitova bonusin e vjetë, edhe si vjetë, lëroj falenderit të gjithve në shoqata. Detyrimi ligjor që bashkia, si institucioni që menaxhon të ardhurat e qytetit, ka për të takuar me qytetarët për të shpalosur punët e bëra në gjithë këtë periudhë kohore që ne jemi duke punuar së bashku me gjithë stafin e bashkisë, por sigurisht për të dëgjuar opinionet dhe mendimet tuaja se si do të duhemi që të bëjmë investimet e reja në vitin e vazhdim. Pra është detyrimi ligjor i bashkisë që të vi të takoj qytetarët dhe të dëgjojmë prej tyre ankesat që ata kanë, problematikat që ata kanë dhe çfarë ata do të doni që ne të rregullojmë dhe të përmirësojmë në vitin që vjen, në buxhetin e Bashkisë Vlorës për vitin 2019. Oro Zina, thuaj. Ju përfaqësoj komunitetin rom dhe egjiptian. Dëgjova këtu mes bisedave janë bërë shumë investime. Ju falenderoj juve si kryetar bashkie, falenderoj zonjën Vojsava që na kam i pritur për çdo hall dhe çdo problem që ne kemi patur nga problemet e komunitetit rom dhe egjiptian. Më shumë se thiri është dhe pyetje. Për vitin 2019 çfarë do bëhet për
komunitetin rom dhe egyptian për strehimin, sepse dihet që ky komunitet ka më shumë problematika se kushdo. Dhe strehimi është problemi kryesor që ka i gjithë komunitetin rom dhe egyptian. Dihet që për bonusin e strehimit në 2018 ishte 4 milion lekë për reja, ndërkohë që ne kërkojmë shtimin e buxhetit për vitin 2019 dhe do kjet më shumë vëmendje për komunitetin rom dhe egyptian për strehimin, gjëja kryesore që ata kërkojnë. Flas në emër të gjithë komunitetit rom dhe egyptian dhe që në momentin e parë që ne morëm vesh për këtë digjes, të gjithë aktivistët erdhën për të dëgjuar gjithë problemet dhe për të shprehur dëshirën tonë për të ndihmuar këtë komunitet. Se ti në arru për të kime, që për të vetëri, për të vetëri që duhet të shkëpus i sedhët, e falenderoj kryeministri që se do është përgjigjen në çdo mesazh që unë i kam dërguar. Ka krijuar të mendje për të bravo. Kryeministri Rozina më bëri pyetjen për sa i përket shtëpive sociale. Ne kemi një procedurë tani duke zhvilluar në bashki, që në atë zonën e ish frigoriferit, ku është zona e destinuar për të ndërtuar shtëpi sociale, të kemi të pastrojmë gjithë zonën, sepse duhen goxha investim dhe atje për të pastruar zonën nga ndërtimet e vjetra, dhe pas mbarimit të këti investimi, kemi një dakordsi me qeverin dhe me gjithë faktorët për të filluar ndërtimin e banesave sociale. Është një gjithë që ne kemi përgatitur tereni, kemi 2 vjetë që përpunojmë për këtë gjë, kemi siguruar fondin për pjesën e parë, pra për pastrimin e territorit dhe për shëmbjen e godinave të vjetra, dhe jemi në tratativa për fillimin e ndërtimit të objekteve sociale, në të cilën do trajtohen familjet në nevojë. Nuk duhet të ngatrohemi me atë që miratoi bashkia e Florës, ajo është tjetër gjë, nuk përbën ndihmës për familjet në nevojë. Familjet në nevojë kanë disa standarde të tjera që regjistrohen në zyrat përkatëse të bashkisë së Florës. Ka një renditje në bazë të vërtetësisë së dokumentacionit që ato marrin dhe në fund fare bëhen përfitues në momentin që do kemi një fond banesash për familjet në nevojë. Kurse ajo që u miratuam në Këshillin Bashkiak është në fund një ndihmës për të gjitha familjet e reja dhe për të rinjt që sapo fillojnë jetën ose që kanë të ardhur. Po sigurisht dhe për ata që kanë janë prindër, kanë dy fëmijë dhe kanë janë të dy të sistemuar në punë dhe kanë mundësi të paguajnë një kredi, që në vend që të paguajnë me të njëjtat lekë një qira shtëpie, marrin një kredi dhe paguajnë shtëpinë e tyre, sepse në fund fare janë njerëz që sakrifikojnë. Nëse ne do të shikojmë që ky projekt ka sukses, dhe mbi të gjitha nuk ka gojdhëna që ne e kemi të si zakon dhe si sport popullor që ti themi dhe të fashu e të diskutojmë e të bëjmë, unë duhet bëjt transferencë maksimale. Të gjithë kush ka dhe që mendon dhe ka që mundësi financiare dhe të vitë të sjellë dokumentacionin në bashki, ne do të transferojmë të gjithë përballë institucionit të bankës si të bëjt për zgjedhjen dhe renditjen e të gjithëve, pa përjashtimi. Dhe në momentin që shikojmë që kjo është një iniciativë e cila do të përkrahet nga qytetarët dhe kërkesat e tyre do të jenë shumë më shumë se sa këto që ne kemi, ne do të shikojmë mundësitë që me buxhetin e bashkisë Florës në vitin e ardhshëm, qoftë kjo është një kërkesa tuaj, ta fusim për të pasur dhe një iniciativë tjetër më pozitive për të ndihmuar qytetarët e qytetit që kanë nevojë të pasur një shtëpi. Ju lutem. Janë gatshëm gjithmonë kur unë i kërkoj që ata të flasin dhe të ngrenë zëri për problematikat e tyre. Dhe së fundi falenderoj Lëviz Albanian, e cila na ka mundësuar duke na dhënë mundësinë që ne të zbatojmë nisëm aktivizëm qytetar dhe lobim e advokaci për bonusin e strehimit. I kemi dhënë ndihmë gjithë komunitetit, të gjitha problematikat i kemi hasur me bashkë me aktivistët. Dhe në çdo institucion, në çdo zyrë ku kemi trokitur, kemi marrë të gjithë informacionet që ne nuk i kemi patur, nuk i kemi ditur, dhe vetë ne si organizator të kësaj organizate kemi pas asnjë informacion çfarë shërbej për këtë komunitet. Problemi kryesor ka qenë strehimi dhe ne për këtë kemi punuar gati një vit
si t'i japim informacione, si të plotësojnë dokumentacionin për bonusin e strehimit, se problemi kryesor ka qenë informimi. Gjë që vetë komuniteti nuk e kanë ditur. Strehimi është, më falni, strehimi është problemi kryesor, dhe në dëgjesën që u bë tek kinoteatri, unë mbita zërin dhe fora me kryetarin më ktheu përgjigje të mira, pozitive, që në të ardhmen do mundemi së bashku, bashkë me këshilltarët, ne duke reklamuar problematikat dhe aq sa mundemi, siç e tha dhe ju si një familje, duke i zgjidhur problematikat avash-avash, sepse çdo gjë nuk bëhet të gjitha njëherëshit. Por prandaj i kam mbledhur këta sot që të dëgjojmë dhe zërin e gjithë secilit për problematikat. Ne i dim të gjithë problematikat sepse kemi 2 vjet rreshtje shkojmë në kulagje në për institucione duke informuar vetë komunitetin. Ktu ka dhe përfaqësues nga komuniteti të cilët kanë fituar bonusin e qeras, nuk kanë pasur asnjë informacion, por ka dhe që kanë aplikuar dhe nuk kanë fituar për shkak të mosplotësimit të dokumentacionit të rregullt. Për sa i përket mungesës së informacionit, për sa ko ju jeni po themi në përfaqësues e grupit? Kemi sot është i treti vit që ne punojmë në organizatën dhe kur kemi filluar hapat e para të organizatës, i gjithë komuniteti nuk ka ditur as për bursat, as për bonusin e strehimit që ishte i vlefshëm dhe çfarë dokumentash duhesh, ndërkohë që familjet e pastreja janë të shumta, për bursat e strehimit, për kurset profesionale. Plot, ka pasur shumë persona që ne kemi çuar në kurse profesionale sepse janë falas për këtë komunitet. Është bërë një farë punë të themi në raport, sigurisht. Raport me informacionin e zëmar. Se të arrish të përfitosh nga një komision që normalisht kalon në filtër, të gjithë çfarë duan, 1, 2, 3, 4, 5, sepse i mbështesin ligjat apo kërkojnë. Të përfitosh, domethënë të përfitosh ligjërisht, pra të i kesh gati këto letra dhe mos vish të mbushësh. Duhet të kanë aplikuar 50 familje. Dhe nga këto vjet kanë përfituar 20. Nga komuniteti rom dhe egjiptian. Ndërkohë që në vitin e parë, për bonusin e qeras, ndërkohë që në vitin e parë që ne kemi qenë organizata aktive, nuk kanë pasur informacionin e duhur dhe nga ata që ne kishim informuar, 5 familje përfituan. Duke ardhur nga vitin e vit, ushtuan numri i të gjithë përfituesve. Po ne kanë ndryshim të. Po sigurisht që ka ndryshim, nga 5 në 20. Ka pasur një ngërç që ata nuk plotësonin dot dokumentacionin e rregullt, sepse kontrata duhej kontrata e qeras me domosdoshmëri, që ishte problem kryesor se ata s'kishin për ta paguar. Ndërkohë me ligjin e ri ka filluar që me një deklaratë notariale të thjesht, ata mund të aplikojnë deri në momentin që dalin për fitues. Mendoj se diçka nga ato që flasim rreth problematikës që diskutuam do zgjidhet. Jam i sigurt që do zgjidhet atë pjesë që përket gjithë komunitetit. Ashtu si kundër jam i sigurt që pak të stafi i bashkisë do të jetë në dispozicion në një mod, qoftë me asistencë teknike apo ligjore, ti problemat që kishin, që nga formularët e shtëpisë apo çfarë probleme shumë të tjera. Mendoj që duhet jeni pak më aktiv për pjesën tuaj. Gjithsesi, duhet të falenderoj të gjithëve që gjetët kohën atë.